Megjithëse muaji i parë i verës po shkon drejt fundit, pushuesit në Bregdetin e Adriatikut janë ende të pakët. Pritet që pushuesit nga Kosova edhe këtë vit të mbushin plazhin e Durrësit pas përfundimit të muajit të Ramazanit. Ndikim për numrin e vogël të pushuesve ka pasur edhe moti, pak i favorshëm në këto kohë. Përgjithsisht ata që kanë zgjedhur detin Adriatik për të pushuar, shprehen të kënaqur nga kushtet. Pastër shumë mirë, beqer pak. Plazhi i Durrësit thish me nam, kudo gjithë jetë. Pastërja, po pastrojnë, po bëjnë gjithane që ka xherdeti gjëra kështu, e i pastrojnë, kanë qenë mëngjes kamioni. Plazhi i Durrësit, mami jatë mos kishte lindur, atë mos kishte vdekur e në veri. Ja, shikoje. Qithë Durrësi, shive, ku dërrishtu? Ku? Më thuaj. Vetëm nusjen futa, po. Vetëm nusjen futa. Po s'ka mirë unë që kam 5 leka, ose ti. Po e që s'ka, të mos e ngrej një qadëri. Për të mbëritur në zonën e plajit, automjetet do të hasin një trafik të përkoshëm, përshka këtë punimeve që po krye në rrugën nga ura e Dajlanit, deri në Plepa. Gjithsesi, këto punime do të ndërprite në fillim të muajt korik, pasi bashkia ka menduar që rruga të jetë gjitha në dispozicion për gjatë dy muajve që përkojnë me pikun e sezonit turistik.